Alo. Am umplas e bak sen yars. Çağal etir, se me vjen telefon. Po m'akuzon për diçka që se kam bën. Si sh**sh, me tre vete të kesh tur. Me kë, me kë sh**sh. Pa që ka që bëjt dhe keqe, pas ke pa që... Po me kë, me kë. Pas tjede, pas vëtë, për të kef, me qatë plogën edhe ma tjede si folqe. A jesh nuni jam dhe ti e ke ditë. I dashuri përgjigjet me një herë me një gjuhë vulgare. Ai duket tepër i acaruar dhe akuzon vajzën për raporte intime, jo vetëm me kumbarin, por edhe me një tjetër të moshuar. Ai tjetri është doja e m***së dhe ti e ke ditë. Me ke dhe si këti shkollin që ato bisepa të ka s***ti. Ku i ke faktë? Ok, që ti është tërpi kam prova të kam full me të tuja. Ok, rrugën i kam, full me të mija. A kupton, më të shetë sa mosit me të shetë në televizor për të baj hore dhe të pastroj dhe pisetat. Ok, unë i kam biseta të afjetan. A ke kumë turp? Unë nuk kam turp që s'kam bëha si gjatë për turp. Vajza këmë ngullë që nuk ka bërë asgjë për të patur turp. Por nërko, përveç akuzave dhe debateve për tradhtin, biseda shpesher kalon në kërcënima. Për së ma ki kërcënu babi më keton dhe ta hedhë shpiner. Por, në më që se kam kërcënu në atë i pasë. Se të kërcënu? Kusht da si të qohet në kam? Se nuk me lenë një marë teshat e mija, të vjedi që i kam bledat atë teshat. E se ti kam të që të në aske mundësi se të vrasë të këmë tohë ti e kështë shosë. Mos për bjerë ma telefonu. Se? Pashar si? Mos më shetëso ma se i hapë një pun vjedi qa që për qa që kjetin. Aj si ka dash me mardë mu me më shkru në shpi, ati dhe a shkru. Ku da ka shkru në shpi? Në familjes të Kërcënime, tonet e larta dhe ofendime. Një biset që nashuan në gjdo shpres që mes e dyve do të ketë do njëherë pacha. Vjeri, qomi gjitha, qomi gjitha. Që, të më qanë me ty ka shnur të folë, së mullën me të kapë, që ti këta shnur e tu ke nëna jo të plakën, e mi këmë shnur me plakën, së mullën me të kapë për të shnur të kapë. Ti e k***e, zonë me k***e, ku ke zonë? I hajtute, qashe pas ke pas. Po se më ta s***e, e ka s***e, nuni edhe baba jot s'ka ftyrë me në ti e k***e, ma të nga kala ti, e ti e k***e. Mos me bje ma për në shonë ti, okej? Ja. Pas ku në burë në fi, ja s***e ratë, okej? Okej?